Du me sha, as nuk du me bo kështu gangsterin, se nuk jam një, jam çuni i urt, kujt nuk i bi, kujt në qafë, më vdekt motra, me e pas gabim, krejtve i them fal. Ti do qoka, thot njani, jo ty ta qifsha grun mu m'pjell. A dhe në Allias, a ke bojnë me marrë në Allias? Hare, pjell motra, hajde në Allias edhe më fut qoka kokës. Kush ka, po mos më ka gjytë një qoka kokës deri më sot. A kupton? Do më gjuge ti mu qoka kokës. O ta qifsha motrën pjell. O ta qifsha motrën. Franci, thoj. O Franci është, Franci nuk ka as fis, as taraf, as familje. Franci bo presione kot në TikTok, është fansi ke Violit, e ka digjeneru ke Violi bë si i fort, a kupton? Unë Francin, kur dali nga burgu, në Allias qia rëp nuk kanë ardhë dot boleshula qia motrën, a kupton? Francin. Francin pasha kokën e djalit, unë nuk e shaj më as nga robt, as nga familja, vari karin se s'jam se me e sha. Se nuk ja vlen me hy me sha. Po Franci, kur dali nga burgu, do ta shifni. Qa kam për t'i bo? Në mes të Elbasanit, kam i shku në Elbasan, në shpi, në shpi, në shpi, në shpi, mrena në shpi, në Elbasan. A kupton? Njofun gango qanë, mo gangsterat e Elbasanit, që kanë nga mbi 3-4 vrasje, i kam shok e flas për natë me ta, në grup. Kush më njeh mu e di që unë kam kontakte me mo kriminelat e Shqipërisë. Unë flas me qa janë gango shqiptar, që janë kriminela, që ju kanë qirë rop miletit, kanë fut njerëz në lere. Jo varikarsa, si që jemi ne, varikarsa TikToku, se ne jena grada varikarsave. Edhe unë hy te grada varikarsave, vlla, kupton? Sa do jam gangstera, jam djali prapë dhe kështu, quhem varikars. Për arsye sepse unë rri live, e shajem nga robt sot, e pajtohem nesër. A kupton, hym te grada varikarsave. Dhe jena varikarsa. Ndash na pëlqej, ndash mos na pëlqej. Jemi varikarin, jemi varikarsa sepse hym këtu. A kupton? Po, se më rruhet kari për në një, nanë e motrës ma kari. Edhe të ketë vra mër njerëz, më vdek ta ajo motrë të ketë vra 10 veta, nuk kam, unë nuk respektoj njeri për frikë se ka vra ai. A kupton? Ka vra filani e ta bëj shokun se ka vra. Çdo kush ka vra për hallet e veta, o bish. I kanë vra vllajin, i kanë vra familjen. Me më vra mu kush denarën, unë ja qi motrën pjell. Më vdekt motra, larg qoftë. Me ma vra mu kush djalin tim, unë ja qi motrën në pjell. Edhe beben ja mysi. Qa që i pamshirshëm jam. Nuk ma kari hiq, as kush është, as qa ka vra, as qa ka pre. Me më vra mu kush fëmin tim, unë ja qi fisin pjell. Më vdekt motra 100 veta vrasi. A kupton? Po, unë jam i urt, shoh hallet e mia, jam djalë i mirë, rri urt, shoh kështu, po jo se jam frikacakër. Qa do të ndje, për frikacak, kush u i shiva motra si ta kapi kallashit. A kupton? Pra ne po bëj kalamaj çdo vit me bë familje të madhe, se unë e di që e kam fundin e keq. As nuk e diskutoj që unë kam një fund shumë të keq. Po, paktën të kem një 5-6 kalamaj që njoni nga aty ne s'kam me më lënë, paktën. A kupton? Edhe pranaj bëj kalamaj çdo vit. Deri në 2032-shin vetëm kalamaj kam e bë. A kupton? Edhe do t'ju shi motrat juve. Shyqyr Zotit që çuna. Do t'ju shi rëp. S'kam sperm goca shumë, kam sperm vetëm çuna. Dhe do t'ju shi fisin, të gjithë që më keni ranë në hak. Edhe më keni pre në besë, edhe më keni cënu se ju kam duki dobët, ju jeni motrë qima, se unë ju shaj këtu para të gjithë Shqipërisë. Ju them sy, do t'ju shi edhe do t'ju shi ç'a të keni, pidh motra. Mani men, edhe më hani karin, se s'keni bole me marrë me prek fijen e flokut, se e dini që ja u shi motrat ju ite shtëpia mren. Ju ka babën, mamin, ç'a të keni në shtëpi? Shfarosje familjesh, keni ngjuni me ta shfaros familjen, se unë kam pa kriminela, po nuk ja u prekin as nonën as babën, kurse unë jam kriminel që të preki nonën dhe babën. Ku mamu kari, o femra, mashkulla, pidhi rove, a nona këtit, nona hasmi tim është kjo, po shia motrën, shi motrën, ku ka, nuk jam unë kanuni, nuk eci unë me kanune, nuk preken femrat, unë ju shi rapt, ku ta keni më delikatën. A kupton? Ku ta kesh më delikaten aty ta prek dhe nonën ta preki. Sidomos nonën e ke të parën se del lirshëm. Thonë s'bëjnë gjë. Nonën ja qi rob ta mysin kaçavid. Nonën ty ja qi rob kush ka pjell motrër. Jo motër qima asnjëherë s'kam me ju harru. Robt e motra më vdek djali kam për t'ju kam për t'ju shkatru për për kokë denarës. Ju do thoni ça thot ky kari ka pi dy goda edhe na po na rru karin. Vaj me rob shpije më vdek dhe më vdek ai djalë kam për hm, ça kam për t'ju bo. Zoti, vetëm unë edhe Zoti e di ça kam për t'ju bo. Pjedhërofsha, juve që më keni pre në besë, që më keni shajt mrapa krave, pa ju pas haka e sile. Ju qifsha motrat o rëpqira. Hajde më shanin si ju qifsha grat. Kushdo që më ka shajt mrapa krave, pa i pas borxhe hile, Pa i pas gjo, se kush më ka shajt mrapa krave që e kam bo veten, okej. Po juve që më keni shajt mrapa krave, pa ju bo gjo, ju qifsha gjithë gratë e fisit. Pidhrofsha. Hajde më prekni. Ha, motërqira, friksa. Jeni frikacaka ju. Jeni motërqira. Jeni friksa. Hajde më prekni njoni fijen e flokut, se ju maksimumi mund të rrifni. Se gjë tjetër s'bëni ju. Po s'ju qiva motra. Po s'ja u kapa babin dhe mamin t'ja u qeth qeros, t'ja u qirët. Dhe mëre, babi ati ti ti e pidhrofsh, po, qethu qerosit, qiva rëp, qifsha motrat. Ika se s'du me shamo, po e mbyll live-in, po vetëm kaq mos e harroni, që pa ja u qi motrat, më vdekt ai djalë, më ma vraft Allahu, ma vraft Allahu familjen, ma, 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 ma boft familjen himër, për atë Kuran mër, për atë sot ma, për atë Allah, kam për t'ju qi motrat, më vdek denaro. Edhe se më vje keq familja që them hajt i gëzoj pak kalamajt, t'i rrisi çik sa t'i shoh pak deri një 10 vjeç. Pastaj do t'ju qi motrat juve. Gjithëve. Pidh robsha. Asnjoni s'keni me bo hajër, pidh motra. Do t'ju qi rob vllajt, motrës, ça të keni në shtëpi, burrit motrës. Krejtver, krejtver. Krejtve rëpqira, o frikacaka, po hajde ju qifsha motrat, hajde ne, o, unë po ju shaj publikisht, hajde ma prekni fijen e flokut. A jeni të fort? A jeni të fort? Ju jeni rëpqira, ju jeni pidh rëpshat pa besë, ju jeni motërqimat pa besë, çunat pa besë, që hani buke të fusni pluma, o ju qifsha fisin, o motërqima, o njerëz pa besë, o pidha motre, o besprema, o fisqira. Ju jeni pidha motre, po ku keni ju bole me... Ju jeni spiuna, ju jeni rëpqira. Spiuna. Një njeri që është spiun është rëpqir. A keni ngju njëherë një killer, për shembull, me qenë kriminel edhe me qenë spiun. Kupton se qa, makari, mu kriminel, spiun, i erë, ta shiva motrën pjell. Unë për shembull, kur shkoj te veni, nuk ka pjell motra, se nga Tepelena s'ka dalë njëherë një penditon Tepelen. Tepelena s'ka nxjerrë njëherë spiuna. A kupton, Tepelena ka nxjerrë gjujca e gjujca. Po unë kam për të qenë një nga gjujcit më të fortë të Tepelenës, që keni pa njëherë ju në Tepelen gjujca, unë do jem një nga killerat më të frikshëm i Tepelenës. As Ali Pasha s'ka me bo atë që ka me bo unë. A kupton? Më vjen keq se ka Tepelena gango e kështu, po unë kam për të bo çdo që as Ali Pasha s'ka pas bole me i bo. A kupton? Edhe jam tepelenc, edhe jam gangster e s'jena spiuna. Se kam njoft një time në i tepelenc pendito. A kupton? Tepelenc pendito s'kam pa njëherë. As në i fushkrujs pendito. Flasim për çuna që kanë qi motrën. Kupton? Kështu që ça t'ju them? Di t'ju them vetëm kaq. Ika, Ika dhe vetëm mos e harroni. Nuk ka pidh motre, nuk ka zot që ju shpëton. Motërqima, nuk kam pi, po thjesht kam urrejtje nga mrena prej jush, se jeni rëpqima dhe jeni frikacaka, dhe prandaj ju shaj, se e di që do m'hani karin, s'keni ça me m'bo. Do thoni se kam me mu, ju qifsha rëpt e dini ju me kë e kam. Me ju e kam ju qifsha rëpt. Mos rrini tu fol se kam me mu, me juve e kam, pidh motra. Me juve, pidh rëpsha, mos thuj se kam me mu, me ju do t'ju qi rëp. Mos e harroni. Asnjëherë mos e harroni. Këtë që do t'ja u qi gratë në pjell, gjithëve. Qa keni bë pislliqe me mu, ju qifsha rëp. Mu më bëne pislliqet, qa qifsha motrën, i ka jese do t'ju qi gratë në pjell. Ju qi rëpt edhe ndasëm. Mezi po ju pres të martoheni, t'ju qifsha gratë. T'i leni gratë që t'ja u rrisin kalamajt. Mezi po pres, po ju pres që t'ja u rrisin kalamajt komshiu. Kalamajt e ju nuk keni me i rrit ju, o pidhë, ju qifsha gratë. Do t'ja u rrisi komshiu dhe thotë jetim. Ta qifsha motrën. Sa të martoheni, boni kalamaj, do t'ju qi rëp. Kështu që mos u martoni pidhropsha rrini beqara. Se pale edhe shpëtoni. Ju qifsha gratë në pidh. Krejtve, krejtve juve që më keni bo mu gjona, pa ju bo gjo, do t'ju qi rëpt juve edhe atit gangsterit që ju ma juve, do t'ja qi grun dhe atit. A kupton se kur t'i hy kësaj rruge do t'ju qi rëpt, do shpall luftë edhe me në një gango, pidh motra. Do shpall luftë me, me, me horra, se s'do bëj unë luftë me pidhropsha, se ju jeni pidhropsha. A kupton? Mani men, edhe në njoni që e mani për të fortë që ju mron, dhe atit kam ja qi grun pidh. A morët vesh? Motër shima. Ju qifsha rëp, se do myllni burg të përjetshëm ju ju, më ju qifsha gratë më unë pidh. O ju qifsha familjet, o ju qifsha... Ju qifsha... Si fis, qa t'ju them, do t'ju qi motrë.